t'ja kry qëto punë. Lulës di sa t'vjen pi punës, se gjëna u këput edhe ajo. Edhe tani ta priti. Huh. A jam gati bre? Si kjo s'pas ka numër hiç? Dikush ko ka hallakot që të. Pa më doket që të, papa, që numri ku ka katje. A thua jam kësaj, më. Sens po do ka piktuet mëre. U, ja, kësa gjyrë shkëqyret pi mrashmi jashtë. Kusha, maj? Oh. Qe, qe! Kusha, këshyrë. O, ta këshyri, kusha, maj? U, beqa. Mirë dita, a jeni mirë? Mirë. Ti? Qysh jeni? Mirë. Ti a je mirë? Në mirë, shta si jem rahat jem, erdha ka dal. A një mirë. Lulja këtu? Lulja në punë. Punë? Po, në punë ka shku. A, je, se telefonin, thash, ma ndreq, se ajo ka erë më dallashitet mua, thash, masi... Ani, hajde, hajde, se unë ta ndreqi, hajde. Jo bre, se masi... Hajde, be, hajde, hajde, se edhe unë vetë jem, hajde, hec. Që që? Hec, hec, hajde, hajde. Kjo ardh qëtu edhe me shku në shpi? Jo, hajde, se po. unë ta ndreqi, hajde, hajde. Po, po, Hajde, po, qysh mu Lulja, kthy? thash. Hajde. Hajde, hajde, veç, hajde. Ulu. Hajde. Ku po rrini? Qe, ulu, ulu. Oh, a mun erdhe? Erdha ka dal. Qysh je? Ty be në mirë, shnash jem. Shyqyr, shyqyr. E, Miradia ku a? Pa, dul me marrë benzin. Qe, Ajo qe? shliga plak. A të Po ku u dal dala? saba. Me saba u dal. Me marrë benzin. Ti vetën je? Vetën, që tu do punë i Që, që, kryta. që, që. Lulja në punë, e thash hajtë se gjëna tanë ditën po lodhët. Ty be unë të najtë që të thash mos, mos e lulja këtu, e thash ma ndreq ti farë, këtu e din ajo që e kam një farë. Pja harroj unë ata farë password asen. Ku me ditë që kum preke nuk po më bën kë Facebook ose i qesën e i shes do vjeta e do lëpe do i qes si reklam aty ta i lajmëruhen ata vetën në shtyhun pazor që të A edhe unë e di me ndreq. Ja, gib, schöner Gib, ich schaue jetzt. Jo, Eine jo Moment. Sulejman, Bec, Bec e kam atë. A tha Sulejman? Naj, unë e kum thonë, unë e ndreqi, edhe kum thonë zotni burr i bukur. S'më ke kuptu. Tash je A i bukur. gjermanisht për a ka Sulejman? Gjermanisht i bjen schöner Mann. A schöne? E ti je bukurosh. Edhe që kina met, unë e vet, unë e ti, tash knaq me muhabet. Aj, Po e la rifën? A kjo orë veta? Vetë vallaj që aty, Shyqyr. Dola thash me ata, ajo i thet Rifa pishmirika aty në shok mm -hmm. Po kur shkoja veç 2 a 3 ishin kone më ronë mene poshtë të hina s'mo isha, din me, thash mos e lulja e më ndres se... Jo, valla, disa mirë ke bo që ke ardhë. Edhe jem gëzu shumë që se ke marrë atë shtrigën plak me veti, Po, thua? Rifën. Shumë be po fol. Edhe s'është tu kuptu, edhe s'është tu më shku për qefi, veç pja fu që aty fjalëve, hiq pa ditë. Po vallaj, kur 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 thojnë aty, Hiq. hallë hallë me jashti lopcin, Rifa lulë është që është Miradia, Miradia është e ronë. Po këto e kom qitë e kom lonë. Ku, ku, jo, Miradia qa s'bohet tondën? hiq. Po Miradin hiq, me sy së nësha, ku, ku qam shka nerva, mu në s'flas me të. Valla dhe mu shumë. Vallaj, vetë zëri shkret. Pa disa qëtu shpirtin a ka prua. Po e vëllahi, po Sekund që ditë na me ta qysh po më jesë një 24 orë, si nëse unë e hecë unë e boj. Po Rifa e ko kushërina i thet si motër se s'po më e nale, a din se pasha zotë edhe Rifa se kësha lonë me najtë me të se veç sherrin ja she, se Miradia më sa për dallash ajo shumë e poshtër është. Jo, i kum po, të dyjat kur po bëshin, o, dyjat, gojën e kishin të madhe, bjerë njonës, mëshoj tjetrës. Dyjat që asi ishin. Rifa me Ose- Miradina? Po, vëllai. Haj me deta. Se unë këtë tjetrën, Miradin, uf, uf. Me një reni e pa loj, pe kapi qikën ta, po shkojna valla në shupi, Se që tu pe përzani- lajna qëto. Pse s'pe përzani me çu n'katun që atje thuj, U shka? myta, u myta, me qikë zorit jem tu munu me qu që atje në katun ku kon. E s'po del, Po a? s'po shkon. Jo, banesa e djalit tem, jo ashtu, jo kështu, shpirtin më ta hongër, vëlla. Ish, si shku një fore. Ti të zë në Gjermani atje shumë e rujt në. Vëlla, ishte kisha dhonë 30 vjetë. Po një me a, Pasha zoti. vëlla dhe ti shumë i majshëm je. Jo, në i rrik veti gati, jo, në jo, po, pasha zoti. E, valla, e biloj, me katesh se nuk po kam as kohë, as nge, as vakt me të vetë, e që sa po më nërë, na. Edhe marrë ke edhe keq nërë se kur ishin të gratë tjera, që ke punu në Gjermani, djalla hile atje, që e ke ru vetën kështu. Ich bin im Büro arbeitet. Büro. Qysh mbira, bes. Für Rechnung, für Auto, für zu Hause, Versicherung. Büro. Veç Deine pak große me, Büro. Me katesh, po çfarë bire, unë s'po kuptoj me bira, qysh. Nein, Büro, Büro, Zyre, Zyre, a, zyre, që, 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 Po, qa e punojsh madhe, aty? Ndërtesë. Uh, arbeitet für Sicherung, für, für Auto, für alles. Uh, për kere, shtëpia, për gjithçka. E kum pas për mi veti, për m'ja u dërgu faktura, pagesa. Që, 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 që ato në fillim tybës, se s'mora vesh, veç më rëqet këtë trupi, që i bjen që në fillim, që më the diçka, Cila? gjermanisht diçka më do the. Biro. Po po e mora vesh për bira që ka ka zyre, po këto e tjera që do farë. Janë eh, sigurime, sigurime të mëdhaja për shtëpi. Si këtu për shembull me siguru një, një banesë. Qysh sigurim, kështu ke pos në kësi rojtarë që rujnë, a? Jo, jo, sigurime vinë njerëzit paguajnë, paguajnë për shtëpi. Po? E, qashtu kum punu une. Kum nejt në karrik në zyre, pa u lodh Jo, hiç. jo, pa shijet, vëlloj, që mi 2 kila si pas ke quron kurrë, se jo, vëlloj, vëlla kurrë hiç. 30 vjetë s'ti kisha dhonë, kështu pa drejt ankesë që shtojnë. Ti bë mirë bëll. Ja, Jo, lloj po, datorët po, e kanë lëshuar këtë gjamëti. Bile një, kjo rifa jam, kjo zi. E, të kesh me lëshuar sa ma shpejt, bile, e, mëre besh, të vrofta, i zet që të ka morë qafë. Ke fat. Aj, bishtu hipshe man. A? Aber ihre Frau ist Po, Katastrophe. po, hypa shkollëve e morë. Në të katë, a the, a hype. Jo, thash ti e bukurosh, far grua ki, katastrof. Mo bre, mos u ngushto, që shtu se... Katastrof. Po mërësia, thë trupi, bre, rizani. Katastrof. A, a ka bë një pikë uja në sen se vallahi unë thoë jeti Po, bes. po, që tash edhe kafe pina. Kafe? Po. A jena vetë, knoq, mu tash vetë. Dhe sa të vina ato, na, muhabetin e qojmë. Aj, Hiq me. mos tanin. Ane, ane, që Veç ajo mos më vjen se qëtu është. Ma ka prua. Kush? Që e rifa gruaja jote. Jo me rifa, se te ku jam Disa, veç, jo me si çfarë të rife. shoh me sy. Se Jo, me vesh çfarë, po jo. për te. Ti si e kanë për to? Qa po thuaj? Ja, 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 ja. Ajo katastrofë. Po qa me bo këtë në edhe Ishte qashtu? hipshe man. Große man. Po, po, e na Ihre hype, Frau na ist zype. nicht normal. Nicht hübsch. Ich bin so hübsche Frau. Vallai, po më duket se mi ngu lojme të Deutsche Welle, kur po të një që është të besa. A di nuk i marrë shumë vesh, po e di shumë që diçka për Kosovë po thet, se kështu sen si marrë shumë vesh, kur i ngaj shumë luftë, do, këto lojme të Deutsche Welle. Që është një farë gruje jep. Prit, po shkëpi që si kofët, A? pipina kofët na, edhe vazhdojmë apet muhabet. Po, jo, jo, po, Disa po. të vina ato. Jo, Ja, la- qaj muhabetin na dy. Kena më knas. Po, veç të pi që si kofe. Haj, me det, haj. E, mëre beq, po, po, pa, pa na fok ishe kon. Kish mi ngjit kje rifa. Na shta luna i ka. Ku, ku kjo ka punu në zyre, kjo ka ru vetën, kjo edhe aty, që shta sigurime, aty ka bo pare, kjo garanti ka e ka gjysën e bankës të vetën, kjo. He, mëre beq, i tra na fokës kishe pos. Me zotit dhe rafë, me të farë të mërën qafë, me të farë rife, as anej, as knej. Haj, me det, haj. Der këru e be vetën me rënue. E mëre ham dimsiti si morën qafë në këtë rifen, ma që jetën pas qërë kjo, 2 metra. Gjëna vetën me nejt kjo. Kofët. Bujrum, E, shnet të boft. pas bo mirë. Mm. Edhe ja qaj muhabetin që tu, valla. Edhe shyqyr kjo orë vetë. Mm, e pas ke shkri duhet të lumshin. Të pas bo mirë. Po si ti vetë, ma, qysh je edhe kofja? Ma ke përshtata? Po ta kum përshtat, bre. E, ta po, fshahojnë, falenderit shumë. A mujtë e miron fije që të... Djera Qysh ke? Hajde, mos e veç për hallakotëm, që regjistroma numrin tënd aty. Ta zë ajo gërgjul ka shtrik. Hajde ti se shkruj ky malteri ta, ky zolli ta, se merr vesh Ma ome. bash mirë. Rifa lidhje s'ka. Ideja e mirë. Po, po, hajde Mos ti ja jap telefonin asaj shtrikës. Jo, ma edhe me ja dhon ty vendim me punu me ta. Hajde ti veç regjistro ti me stanin. Qe jem të e qëtash, ta ndreqe. Që që kësi me numër Gjermanisë, a? Po, me A Gjermanisë. ki WhatsApp e vibere kësi. Kreta i ka, Ah, keta, keta. Qa është? Qe, veç ta këshyri ta I shafo. fotografaj lëpt, ka tënë atje ta qaj naj foto. Që tash një lëpt të pjellë e kem. Po, a? Tu bë ty me E, pashtu. po, mirë, ku ka punë. A mund me fol ti? Kur të thirri une? Ma qysh jam? E, E, shta e dal ku jashtë. regjistru numrin. E, Hanëm Shohi. Po. Hanëm Shohi e ki komplet kështu, a? Jo, Shahe e kom emnin, po që ashtu më thojnë. Shqe që- Hanëm Shahe, po. Se unë për njëri i fen Shoha, Shoha, që ta Qa thash. s'po do këtë si Hanëm Shahe? Jo, po që ta thash dhe, jo, ti po do kësh, Jo, do, dhe do që- plë Hanëm Shoha, valloj. Pije, pije, ko. Jo, shnet të bo. Shumë e mirë. Po, tybe. Një me beqë, qa ke punu ti kur je ka njëri? A, unë, kur jam konë i ri, unë, Po, po në isha që atje në, në Sjek të Slovenisë. Atje ku më punue ndërtimtari ma shumë qështu, po unë jam konë predozima, që kum pas një 7 punëtor, unë veç u ka zesha qështu, me gisht, keni me punu këto, keni me ato. Bile, bile, një javë masi që u martu me rifën, jam kanë ikë, jam shku në Kroaci me punu atje. Ta i pi Kroaci në Sloveni e qashtu. Herë shkoj shumë Poloni, herë Çekoslovaki, herë punoj shumë kahmos. Ty me një javë masi u martova, jam kanë ikë, se dyqysh s'di, i paknaqën. e ti pse e kthy pi atë jetë? E pse budall? U ktheva mas një... Ty me s'di sa jam kanë shku një 7-8 muj, po? O mërzita, kështë për katun, tash hajt ti shon një javë, ti ku apet e të ma ka qitë boba. Dhe pa sha zoti s'guxa me livrit. Tha ki me nejtë qëtu, për qatë kena martua, qenë, dhe shumë ronë. E qa bëj, tash, e qa me bone këtu? Ja nisa me gjo ka pak, i blejtëm dhe gjo. Edhe sot atë ditë me gjo mirë në katun i kam atje shtollën, në katun zia i ke po. Jo, asi kum po. Një 3-14 lëpe, do vjeta, do dhije, rane, kejt i kim. Kismet ku më arë një ditë me pa atje, me po, lulën. Po, pasha zoti kam qef kur doni shkojmë atje, e shtim rifën na qet një fli. Edhe ma Anaj mirë. pita, anaj. Po ty me knaqëm atje ka të ajri pastër i mirë. Edhe ma mirë, valla. Mulloj me të kallzu drejt e mu rifa më ka shti me bli banesën se kum pas njet me donë sherën e që atje kësha nejt, se mu më pëlqe katuni fort atje, me katun s'kobre pasha zoti, po që është. Po që ato pesho dhe ti kemet, hypsheman, shëneman, si ke dhonë vetit shumë ti. Ku ku ishallah sa miradia. Jo, bese nashta nuk ka. Ha? Hajde, Hajde, se po quna, po këshyri kush o. Koko, koko. Kush o, mari, vesh ta këshyri. U, hajde, O, hajde, qa? hajde. Qa po bën? Hajde. Mirë kësajde. Po i vëm Qysh më je? he mirë, mirë Hajde, të qysh je. hajde. Ashtë më radia kësajde. Ka dalë penzin me marë. Oa, So këtu, ka dalë pen sabah. pasha zëtën. Se, hajde, hajde, Ja, hajde, ty. beqa o këtu. Kush? Beqa o këtu, hajde. Qysh më beqa? Ku ku rifa në hëngër dresi. Apo ko punë beqa? Po bëhet ka pak. Po. Oa, A ty. ve. ty, qane, ty, ty. Qa Dole po bë dresi. këtu be? Ku? Erdha thash, Ha, Lulja që të farë telefoni me ma ndrejt se mu ka dallashit diçka me ata të gjorë s'po më i foli. po thua? Pije, pije. Pije, mos S'ka me le ka për bo gjysë. Lulja këtu nëse di ta unë kështu Tu pas ka prish shefi, pesës që tu pas ka prish shefi. Kofe të amla, janë të amla, po? Po, na knaqen. Ah, me lë po. Po ta pi të bëlla në cullë s'ta piti. Pse, moj ta kisha qitë një, pse a more? Dhe Jo, dhe që sa, të gjithë dhe e se pi gjithë unë ja pi. Ha, Jo, moj le. dhe dhe çka jam. Jo, di ke që munon me pi krejt e pim gjithë që është përgjysh ka një. Edhe në banesë atje i pim bashkë në një kafe. Ha, nxehtë e sot, që shina po vjen nxehtë lë çka jam. Jo, jo, mirë është, mirë. Po, Ti a sa? mun erdhe? Ka dal dole. Qa erdhe? Po vallohe erdha të mëtram që shumë vetë. A penin be që shumë vetë, qa erdha, erdha Ta kjo është vallohe. që ashtu vetin ta. Se më kesh pas thirë me radia 20 herë. E kesh në kupa tjellë të e loda kye. Tha u bona marak. Të Ka, më ka radija. thirë se ish dolë me marrë benzin, që është mi ka të jesh atë. Ka thirë edhe ty bashkë me shku me marrë penzijen. Ha, be su bona marak. Po, po, shkoj kësmet. Po, po, shko. Ka po bën të Shko, so. me, Qe, valla, po rrit do punë. Sa e ki kryta. hollët, alo Mirë. kësajde. Alo, alo. O, Se kom njetin me shku. Keshe e pas Që ku keni se dhënë tur, jo. Rrezik është bëje situata. Lojmet po thëjnë. Qa po thëjmë ne? Atë qofen. Rrezik. Mund atë në shtibit sa ha katastrof. Po është tha bre? Jo, Shuaj bre, dresh që ta. Me kështë një me ke ngu lojme dhe si të hongë, tha se u bo dhe pasani jo ne. Qëti ne. E ne se telefonin. Po, Ko po, po. marak shumë, ja prek. O dysh, s'kam gjithë vjen të lualja. Gjithë janë Me e s'ja katesh. prek. Ulla. E, ca unë po i, si ka dalë. Se rri, rri. Ja, ja shkon, kesh ka qu, tu, tu, Rri, tu, more tu, edhe tu. pak se mirë. Tu të peshtërikat, e kanë thirë da peshtërika i Me konë kisha najtë, po qofe. me dëshu, ko mos atë që ka ndërhar biznis është. Ti prish, apo më qua, qua bet. Qua, sigur. Hiç mos del se që. Ja, ja, mos Hajde, del, hajde, mos hajde. delni, mos delni. Hajde, ditën e mirë. Hajde, bet, Hajde, hajde, doku, doku. Po, po, Dil vjen, ju, dil Po, ju. po. vjen, vjen ai shoh, valloj. Po, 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 kismet. kismet. Katun, kur shkojmë atje që thamë me Po. qitë në flija, në që bënëm blap, që Ku e? Po kur shkojmë katun? Me lulën e kena plane ti me na qitë Ah. naj fli. Po kësme. Po edhe Miradin pe marrë Po me. së shëlloj, po më atë tam s'po ja hot. As në rand flis nuk kom shka të pës të shoh. Fort e dua. Se ngëra na dresit ku erdhë, bre, ta më dulëm tem aty, e dolën muhabet parev, tu më kallzuke, që i ka milionat në bonke, peqe, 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 kishe pa vi. Ta dhim planin, bre, ku, ku, nona, edhe, edhe qfarë ubi, edhe pare. Hej, ku, ku që kur me ta nësë bona, bre. Qysh m'ja bo joj, që der pa ja bo tybe në lase, der ky robi me nejt vetën edhe paret në bonk atje. E unë e tu nejt. Ju, pasha zoti, si ja ke mund cuc, ha? Kjo nga dres që e dul, bre, edhe boll mojta e mytë që s'pe di ku jam, po që. Hy, Sa sytë në shoh që shkë. zëtë sa nire ish dalë. Sytë. Ja, me le. Dhe herë tonë penzija pa marrën, si të ri, si të vjetër, si. Ne duhet. Jo, është në E mirë bë. Jo, jo, po të mira. janë. Kush është, mare? Qa me po, po duhet njëri diçka. S'lori vetën kjo pa e gjenë dikon Kjo kjo. jo, kërkuj si e. Një katesha kjo s'pjorë vetën. Shani. Qa Po, kjo po të mira. Shani. Rif, u dresi sytë ti hamë. Me radije? I qyqe, Hajde me radije. ku dresi pe mana telefon mëri? Në bëhet e kom shtije me radije. Qysh ma i mbetha kom shtia se një ishe që drell këtë që thërë shane, për mi 20 herë kom thirë e qyqe. Po ja ka nuar bëhet sa dridhet, ërë ko pa tjellë jam konë të lok ta krye. Ah, Pa ka dresi, dole bre me radije. A më ne erdhe mi katesh? Erdha ka dalë, qysh je ti? Mirë, valla, mirë, Apo që më të shkoj rrena? me. Po, po, shumë mirë, u knoqa. Për mi 20 herë më i thira ku, ku me posa kallabloku, ish dola me marrë benzin, frymë, s'po më ishe me marrë sa miri, po. A me ha se dole me radije, dole ma pet kënonë që me i. E. Pas në nervozdo se vallo, e sa Valla, kom një. edhe i herë nuk ma sjell telefon, ka hongër dresi. Ha, po qa me bojë lue, s'ka vallo, po Pret në edhe kafe, a u knast pasha zotin. Po, valla. Ja, vëlla, mus ma ka ka kitë dhomi me trem, nuk është kofja jam. Qysh? Beqa ka pi këtë kafe, e pift, do treve Qysh pef. maj beqa? O, erdhe në zona me pel për dëre. A pet ka ble pela? Qa pele, bre, me di, sa herë ta me kom zonë me pel për dëre, me në që kem ble pel. Me qysh e këtë zonë me pel për dëre, kur s'ka beqa pel, që e të thonë? Me me kateshën. Qysh maj me mikateshen? Po, vëllahe, kur erdha, me me kateshën, gum gushin kanë. Që, që tu kom beqa? Qështu, po, që të në ventonin. E ku shkoj ai dresh? Aha, nga drejt që duel se e thërën për shperijekat me na di. Të për Ja, shperijekat. Po unë e po, se atje kryt burgi e kish bo bëj, ke ma prishi plonin, ma dhiti plonin, se disha që ku shkoj këto shote po. Po edhe jepshan gëj, se si thatë dhe jepshan gëj. Qa disha më e qakoj, ku ka unë ai pikuj të Te dola? jo, te jo, kështë short me na di me protekst. Me protekst më janë është luelja telefonin. Shek! Ah, e den te. Qysh më janë qelë burra të uj derën ti? Jo, pra, Ja, das ist normal, wieso nicht? ngëne, lek, lek, ngë me Qa na je di. të thonë më ne? wieso nicht? Qa pa thot me radje? Qa po thuaj mi ka tesh? Mos e njek, se u orë vetë, po thotë se mos me njek, S'po muj me juve dyjave mu kuptu. Ue qyqe, unë pa të thëmë pse jav qelë derën burra të huj kur nuk jena na këtu. Mu ja qeli unë e njerin që në lo jashtë, das ish normal zu Hause er kommt. A për një komp, po thot, najsen komp. Ti holle holl? Ku qyqe, Që la koma i Na ke preka? Ju kommt, s'po më kuptoni ju dyja. Au. Këshyre, Au. ai ka bo zile, Pa. unë e dola. Ja qela derën. Pse m'ja qelë ti derën? Pse, se a jer tani telefon Lulja, i thash hajde të qes një kafe, erë njeri piti Ai kafe. koft burri i motrës tem ti se ki sen, holle holl, Ali, mja shti e lokën kom sen se ki. respektu, e kom respektu atrijat, e thira mrena. Një me, Oh, pse hatri jo? janë ti respekt. Po. Jo, vëlla shumë mirë. Hübsch, groß. A, për një ku Rede, hyp. rede, rede, E ku mit ihm hyp. zusammen. A neve, ku i hyp e so? Gut. Që E i pas të ka thama hyp, i, shpet juve ka ka flis. ku Ka më ka e flis. flis, Oh, nein, nein, warte schnell. qa Hast pa du nicht thujmë, verstanden? A perin po thot qa diçka. pa thujmë hyp më re. Beqa, ihre Mann, Pa. nur reden, nur reden. Ja ka rec. Ja rec këtyre. Nein. Ja rec. U të rec shqip Pas dresje. as vetë so. Nein, nein, Shoha nein. ja rec. Nicht verstanden. Au. Kena voll, kena bisedu. Aha. E që ishe latë tani mas mrome, u mërë të vesh. A hyp që ta zhdecet. E ripa, motra jote. Ha. Edhe Ah. shkoj tani më tha, hajtë se shkoj e shihemi masanena. Një me, Po. E më më. beqa. E ke di. Beqa, Se ty të valla. konvenej, ke Valla i la, la, la. shumë të dy që tu. Qa kafe qeshe, po. Edhe kafe. O, jo, Qe, pit, e la, buran, a ke motra bar. jote. Pra, Zoti që Qe. ke kome ta morë besën, kome ta qu për Gjermani. Qyqari pas qyq. Wallahi, kur të kësësh mu po më konvenon, e ty po të hadresi. Qyqari pa që do me Shka, me. shka. Dhe. La, po bojnë ana Ma këtë. për përgjën e lyshka, po thot Pa si qa më bëj dhit që t'la pa hala. qa thaj ka. Das ist mini, mini Sache. Men, për me i kam bo. Nuk ka me këtu Po në bre, punesh. shkep, da Ne, me ne, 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 ne. A kon, po, jenë shkep Ne, ne, me. ne, ne. Pa cëva, Das ist meine beso Problem. sho. Das ist meine Po Problem. ti si e të morë vesh, po atë besa kesh marak me myt minin, nëjtë qyqe. E që shtu pashamixhen, të sumet, të tërsen, veç me boa si farë. Qyshe, qysh Petër e besit gjithë, po herë që kam problem. O Arif, shro be qa fshis, shro se ty be një të bosa, po është. Gotë, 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 gotë. Po ka dole vallë, Po, do to. me thyen fyt, je po ha. Një mama bre se ti met nga ndresi telefonit të nditën që edhe me miradin që po flet. Ha, Qa duhet me bo në fund? këtë fund. Po, Mishtu venat me ro me fjetë, kës me zëtë Allah se t'ja jep. dhe tro, O, qopa, këshome. jo, rabi. Oj, qur! Fund videos aty në Youtube që duhet mas kur kryet video me prek atë farë. A vallohe, vesh pa më ngështa në besh, po se di unë, të djolën. Të djolën, se vesh pa më ngështa. Haris! Po e bre bat që të. Gotë, gotë, gotë. Qa duhet bre aty aty që në Youtube që duhet me prek ato me të kuqe që është ai qysh e ka emrin ajo. Subscribe a? Sup edhe skrap e bëni aty. Qysh subscribe, që i të thonë babgjysh? Pa tha subscribe. Subscribe! Su, subscribe për i thet kë. Ha. Që pa thu sup e skrap vallohet. Subscribe. Edhe gjermanisht. Unë e di o besh për thëshën u boneren. Mos harroni ju që jeni për Cile njëri joshta. bre që i të thonë. O ju e bre njeri, ata që janë për joshta me prek me bu u boneren. Ah, U boneren. Gjermanisht ka ka ajo. Gjermani. Ha. Gjermanisht është abonirën, ju që jeni në Gjermani e bëni aty abonirën edhe tani vetë YouTube jau kallëzoj ku e qesim na naj video të re. Ju edhe edhe djoli po tha që është të banë sup edhe scribe, pas o zëte. Po, sup edhe skrap, po. Bane, mos E harroni keni aty me të kuqe. për me, me të kuqe. E ki- të kuqe e keni po thotë aty. Për prekne, mos shëtoni, prekne se Pa, në qysh. a, pa pore me bo ajo? Po. Pa pore ka kam me bo. Mos harroni e bu subscribe. Rif, Hej, kush i shkymi dritat bre? ta drita bes. Jo, ma pas ka, mi pas kam shil syt me plestar kishe u bo terr. O, ai sherri po qu se është. Tash të mos harroni, Ha, e bëni super skrapa qysh. Edhe u boneren, mos harroni lëke se valloj pa pore është o besh, po thot djoli pa pore. Edhe na shyhe neve, kanë më kënaq, dhe kanë më kënaq. Se s'po më ja centirat kjo. Se kur s'ka ditë më ja centirat, a din? E, centirat ja aty. Pa e fëllesht.